This is your station, Club FM 100.4. Mirë se keni ardhur në klubin e mëngjesit, miq dashur. Tani është ora 9:18 minuta. Ne ju përshëndesim nga valët e radios Club FM në 100.4, e gjithashtu edhe nga ekrani i Club TV. Se unë dua që të mirëpres dy miq këtu në studio. Jam i lumtur që i kemi këtu. Flaka Goranci dhe Menan Bërvenika janë këtu me ne. Mirë se keni ardhur. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Që dy muzikant, Flaka është një mezzo soprano, ndërsa Menani është një pianist. Dhe ju jeni në një tour koncertesh tani për të promovuar një disk të ri, të rëndësishëm me muzikë shqiptare, që quhet Albanian Flowers. Çfarë mund të thoni fillimisht mbi këtë projekt, mbi rrugën që ju ka sjell deri këtu në Tiranë e sot këtu në studio? Po. Flaka. Rrugë gjatë. Okej. Okay, për ata që nuk e dinë, le ta bëjmë këtë hyrje. Pra ti ke studiuar muzikë, kanto, qysh e vogël, por ke studiuar në Tiranë edhe më parë. Ti ke jetuar një periudhë kohë në këtë qytet. Po, kam studiuar kam filluar me piano, pastaj kur erdha në Tiranë fillova me kanto. Kam studiuar pikërisht me profesoreshën Suzana Frashëri në Akademinë e Muzikës në Tiranë 4 vite. Pas studimeve në Tiranë bëra studimet master në Izrael. Pastaj pas Izraelit u ktheva për një kohë të shkurtër në Kosovë dhe tashmë pothuajse 3 vite kam në Vjenë, ku jetoj dhe domethënë ushtroj profesionin tim. Si po shkon? Mirë, si shumë skena vieneze? Po, skena vieneze atë sa është e bukur është edhe shumë e vështirë, por që neve artistëve gjithmonë besoj që na duhet konkurenca në mënyrë që të ecim sa më shumë. Shkëlqyeshëm. Pa ka një komunitet artistësh, muzikantësh që pse bëheni dy, edhe ti Menan vjen gjithashtu nga Vjena tani. Po, ka Prishtina në origjinal, por domethënë kam lindur në Prishtinë dhe shkollën e muzikës, hapat e para në muzikë i kam bënë në Prishtinë. Mas shkollës muzikës, studimeve në gjimnazit, shkova direkt në Vjenë, që 5 vite jam në Vjenë, ne? Dhe si që tha dhe Flaka, është shumë e bukur, një qytet shumë i bukur për muzikant, klasik sidomos, po konkurenca është shumë e madhe, jashtë masë. Edhe ajo tradit që Vjenë mbartë, është... Sigurisht, të mban në motivim e gjithmonë për me bo diçka, për me kriju, me mbajt koncert, e është vendi andave. Unë përshikoj që disku juaj, që quhet Albanian Flowers, lulje shqiptare e keni quajtur, është edhe si prodhim shumë i bukur. Kush është kujdes për gjitha këto detaje, se ka dal me të vërtet një gjithë sipësore? Po, këtu ka qenë gjithë ideja ime, sepse kur e shkova në Vjenë, kur kam u thunë në shumë vende të ndryshme, ideja ka qenë që gjithmonë të tregoj prej nga vi dhe ç'a bën në Kosovë ose Shqipëria, ç'a muzikë kemi, edhe sikur u lodha më në fund dhe thash po bëj një dokument, edhe një pasaport, edhe ta kemi kështu si një guid në fillim u çujt si ide. Që paktën të kemi muzikë shumë të bukur në këtë disk, pastaj të jetë edhe një libër i vogël buklet me info, si për shembull me tekstet e këngëve të përkthyera nga shqip në gjermanisht dhe anglisht, meqense i gjithë disku është gjermano-anglez, kështu është më shumë për tregun internacional. Po ashtu janë edhe foto të nga pjesët më të bukura të Shqipërisë, shoh Palasën, Thethin, Dërmiun, Shkodrën. Po. Prishtina është këtu, e përfaqësuar Curra i Valbona, dhe tekstet e këngës Aberati, sigurisht nuk mund mungon, dhe Gjakova është këtu. Desha me pyet, pra, kjo ishte një projekt për me sjell këngën shqiptare, këngë lirike shqiptare, dhe shoh që është Flaka Goranci dhe ansambli Dielli. Kush janë gjithë, pra, përveç ju të dyve, kush janë gjithë njerëzit që janë marrë me këtë punë, me përzgjedhjen e këtyre këngëve dhe për me e lut dhe regjistru muzikën? Po, do të thënë, unë jam për kujdes për gjithçka pothuajse, sepse është projekti imi me të cilin jam kështu. Pastaj kam zgjedhur një ansambël shumë të mirë, duke zgjedhur si fillim çokun tim të ngushtë, kolegun tim Menanin, sepse Menani është 22 vjeçar vetëm, është një talent i rrallë, mund të flas unë më mirë. Edhe është, domethënë, punon dhe studion në Universitetin e Vjenës. Edhe mendova kush mund të ishte Menani, duhet të jetë, pastaj zgjodhëm bashk edhe dy muzikant nga Filharmonia e Vjenës, që nuk është aq e lehtë, por patëm fatin që të bashkëpunojmë edhe me Edison Pashko në qelo, i cili vjen nga Korça dhe është instrumentisti i dytë në Filharmoninë e Vjenës pas Shkëlqen Dolit. Pastaj erdhi edhe një
violiniste rumune, Adela Frasinano, dhe ajo është, të më thënë, pjesë e filharmonisë të Vienës. Kështu që jemi një trio dhe një zë. Kështu që jemi një trio, e kuptoj. Të më thënë, kuartet gjithë së bashku. Është shkruar që pra kemi pianon, kemi cellon, kemi violinën, edhe vokalet. Po, për përzgjedhjen e këngëve, se tani ti do të bësh një dokument të asaj që quhet muzikë lirike, qytetare, shqiptare. Dhe pasaj duhet përzgjedhësh, edhe edhe këtu procesi më merr mendja bëhet pak i vështirë, se shumë cila këngë do të qëndrojë e cila këngë nuk mund të jetë në disk, sidoqë që sa vështirë ishte. Ishte shumë e vështirë, por një herë mendova mos të futem kështu më gjerë, pastaj jo kështu, edhe në konsultim bashkë me Kushtrim Gashin, i cili është përkujdes për riaranxhmanin e riaranxhimin e këngëve, me një sukses shumë të mirë, sepse ne tashmë kemi vetëm 4 kritika nga jo austriake, gjermane dhe amerikane, shumë të mira për diskun. Edhe unë... E po flasim për kritikë profesionale. Shumë profesionale. Që e ngjon këto edhe shkruan mbi këto lloj bazash, domethënë e merite. Kjo është domethënë që mund të përmendim ne. Pastaj domethënë në bashkëpunim me Kushtrimin mund të diskutuam se çfarë mund të dilte më mirë për tregun internacional me ç'po bëj fjalë, sepse ne i njohim këngët, bota nuk i njeh. Edhe menduam që do ishte mirë nga pshëm nga veriu i Shqipërisë, nga jugu, nga Shqipëria mesme, nga Kosova, nga zona të ndryshme siç është Gjakova, Prizreni, Prishtina. Këto kemi zgjedh faktikisht, edhe po shikoj një listë me këngë. Sa këngë janë gjithsej? 11. Asaman o Trëndafili Çelës është kënga që e hap. Kjo keni shkruar këtu është nga Shqipëria e Jugut, pra një përzgjedhje nga Jugu për ta hapur. Pastaj shkojmë në Elbasan, Un ty moj të kam dash ije. Kemi Margjelon që vjen pastaj. Kjo është një këngë e veriut Shqipërisë. Një lule është këngë tradite shkodrane. Martesa jon hapi syt e zez moj. Edhe kjo do të diskutohet me Jugu e Zez moj. Lule Bora është atje, më falat Busqeshje, Mallëngjimi o Zambak Zambaku i Bardh dhe në fund fare keni lënë Na Leu Dielli. Për më mbyll. A keni pas një a është diçka që është më e lehtë, diçka që është më e vështirë, diçka që përbën më shumë sfidë për ta sjellë në formë lirike? Nga këto apo janë gjitha njësoj në përshtatjet? Në fakt më thonë, edhe Flaka tregoj Kushtrim Gashi, që është dirigent edhe kompozitor, po ashtu nga Kosova, që jeton në Darmstadt të Gjermanisë, vepron aty. Ka bërë një punë jashtëzakonisht të mirë, që në fakt kritikat që i kemi marrë deri tash për këtë CD, kanë jep, dhe më thonë, fjallët, po sa që është shumë të mira për Kushtrimin, që aranjmanet janë njërë fascinante për këtë ansambël, edhe në faktikisht gjitha këngët, të më thonë, në CD që gjenden, janë paka shumë të njëta si nga fështishësia për me realizu përveç që është hapisyt, që është edhe në fakt, të më thonë, kënga masë shumë të që pëmë pëlqenë tash në CD. A, vëtët, ke një të preferuar? Është, e kam të preferuarin tim, ndër të tjerash, është sepse e ka, është pak më moderne nga ana e aranjimit, e ka një hyrje shumë të veçantë që mu personalisht ma kujton, në më thonë, muzgun në Shqipni, në për shembull Malet e Thethit ose diku tjetër, atë kohën me mjegull, atë ftohtin e mëngjezit të hershëm, edhe ma kujton një ambient shumë të veçantë dhe është hyrje tepër interesante. Dhe ju keni thënë, është në fillim, që kjo bëhet për ta pas këtë si një pasaport muzikës shqiptare tek një publik i caktuar. Jo të gjithë dëgjojnë këtë lloj muzike, por ky është një publik i sofistikuar që njeh muzikën, që lexon kritikën, që po. Do ta tërheq këtë CD, po flasim botërisht. Unë mendoj që është një disk që është punuar shumë për të sjellë më shumë në tregun internacional, siç e thash deri më tash. Mirpo jemi munduar që mos të bëjmë edhe atë pjesën shumë të vështirë të aranjmaneve që të kemi pikrisht ndoshta një publik të caktuar. Duke ruajtur ashtu formën vokale, pa e prekur domethënë shumë, ndoshta ato instrumentalet për të sjellë pak më të freskëta, më interesante, për të nxjerrë ca element që nuk dëgjoshin deri më tani ose këngët të cilat mund dukeshin shumë të vështira për t'u sjellë në këtë formë, pikrisht janë sjellë këto këngë për të parë që është e mundur. Është shkëlqyeshme. Dhe ju tani jeni në një turne. Jeni në një turne koncertesh për ta promovuar këtë CD. Tregoni pak, ku nis, ku përfundon, sa zgjat ky turne?
I pari ka nisur në Vjenë. Po, i pari ka qenë në Vjenë, sigurisht në salën që i kemi bërë dhe incizimet, një salë shumë e mirë. Aty fillimisht e patëm idenë Vjenë, pastaj, në më thonë, bisedë me Flakën, kemi pas pa tjetër dëshirë që me fillun me bërë koncert në Kosovë, Shqipëri pa tjetër, po edhe edhe në diaspor, edhe pse nuk është CD-a, nuk është i drejtuar, CD-a nuk e ka qëllim veç për me arrit në duart të shqiptare, po, po sigurisht, në më thonë, interesimi i madh është. E pra, këtë tyre, po, sigurisht, pra ndaj është edhe kemi koncertin në turne, kemi në Zürich, në Zvicër. Kur është ai në Zürich? Ai është në 10-tor, 6-10-tor. Po këtë i Tiranës, ku zhvillohet? Ky zhvillohet nesër në datën 16 tetor në orën 19 në Teatrin e Operës dhe Baletit, aty ku un kam debutuar, kështu që do jetë të kthehem pas 7 vitesh i bie. Ka një emocion veçantë kjo? Po. E shikoj e ndiej që kur e thua ashtu. Po, un domethënë jam nesër mbas gjithë kësaj mbas akademisë dhe kështu ndjej edhe një lloj obligimi që të kthehem në Tiranë të cilë posaçërisht këtë projekt, duke dashur të falenderoj edhe Ministrinë e Kulturës në Shqipëri, cila ka mbështetur një projekt të tillë, Teatrin e Operës dhe Baletit në Tiranë, Ministrinë e Kulturës në Kosovë, Ministrinë e Diasporës, komunat e Gjakovës dhe të Prishtinës. E shumë e shumë sponsor të tjerë që nuk kujtohen për momentin. Pastaj, pas Shqipëris, do jetë koncertin në Prishtinë në datën 6 nëntor, po. Pastaj në Gjakovë në datën 7 nëntor, e kështu me radhë. E shikoj që, pra, edhe në fund fare, pastaj në datën 6-10-tor, është koncertin në Zürich. Për këtë vit, po. Për këtë vit. Keni ndërmend që ta vazhdonim, po. Do ta ndiqni këta. Unë ju uroj shumë sukses, më vjen shumë mirë. Është Flaka Goranci dhe ansambli Dielli. Por, duhet të them edhe diçka tjetër, se pas keni patur mbështetjen, dhe kjo ka bërë ndoshta që koncertit jetë falas. Hyrja, po lexoj këtu, është falas. Kështu që njerëzit janë mirëpritur, të vinë, ta shijojnë sa zgjat koncerti. Një orë. Pra një orë me muzikë lirike shqiptare, me këto aranxhime të freskëta, me lojën në piano, në violinë, në veglat, edhe zërin e Flakës, është nesër, ora 19:00, në mbrëmje, hyrja falas në Teatrin e Operës dhe Baletit këtu në kryeqytet. Bravo, qoftë. Faleminderit. Suksese. Faleminderit shumë. Ne kthehemi tek Adele për momentin Skyfall dhe më pas me tjera këtu në studio 9:31 minuta.